e unë. Nuk jemi e komunitet që, që duhet të jetu e mbi mshiren, e diku i mm. cilin aja. Po përse atër pëndodhë kjo dukuri, apo para gjukohen uh, faktikisht qytetarët e komunitetit e gjiptiane dhe nuk po trajtohen pasaj drejt dhe korekt në uh, konkurset publike, apo ku qëndron problemi? Po të ketë vullnet politik, po të mm -hmm. ketë respekt në dajneve, po të ketë uh, mirëkuptim, edhe po të na trajtojnë me, me, me mirë kuptimi më atë madhë, pozita jonë do të ndryshon të dukshëm. Në këtë aspekt e kam përshtypjen që ka një ignorancë institucionale, një njërim institucional, po flasë, nuk po flasë vëtëm për këtë qeveri, kjo është ma evidentë, sepse nuk ka asë një veprim konkret që bënda i komunitetu, po në përgjithësi, vetë pozita komunitetit tunë, e cila është dalon me të tjirat, të regon shumë që ne nuk respektuem i këtu. Ne nuk kemë ka të shkujmë, më tonë është një institucion i cili ne besojmë ta. Tani, qëfar në ambetet neve? Duhet të mensia që neve të financohen kuzhina populore. Ka kalu kjo mendsi në Kosovë. Ne duhet na japën mundësi që 3 dhe 3 atana të jenë pjesë e institucioneve të kontribuojnë. Në së cilën familje, një iri mbi moshën 18 vjeçore, flas me përgjithësi, e kit garantuar që ai mendon me dal jashtë ose shumica nga ta vetë që kanë aplikimin në ambasodat e caktume, cilë dëshirojnë të dalin një. A njash. ka numër të matë të, dëmë thënë të trimve, ka komunitet e gjiptian që kanë dëshirë të dalin një ashtë në Evropë, se kjo duri është faqër në gjithë Kosovën, po saj përket komunitetit tuaj? Pani tek ne është e impunume dhe nuk ka rrug tjetër. Dëmë thënë, vetët dheri sa këtu nuk ka nëjë shpresë, nuk ka kujdes institucional, nuk ka kujdes nga vetë përfacusit tonë, ton, nuk ka një garancë, sepse nëse do të analesh dikon këtu, du t'i garantosh që e ardhë mja i përret ma mirë, atër normalisht që nuk i përret ma mirë e, askun. Oshtë rranë, po, po e marë dhe një statistikë, po ju përëndoj me ju, e, shumë familje jetojnë me, e, me skemë sociale, por ka a. shumë të tila që skan asnjë një të ardhën. Dhe pikrish për këto familje kam kërku një pako, e, cila është e do më zdojshme, sepse për ndryshe do të ketë skandale që janë të pari parushme. Dhe që farë në një familje cila jeton me skemen sociale, ajo familje e me, me djetë antarë, mm. e merë 100 euro e, skeme sociale, pas dhe nga ato shkojnë rrym, ujë dhe ato farë komu, komunalit, dhe një familje me dhe të antarë jeton me 50 euro në muaj. Para me ndone qëfar gjendje e ranë është në komunitetin të dhe me mm. këtë ras, unë nuk jam ka bëj asë një propagandë politike, jam i gatë që me u përvalë më argumentet cilat unë po i proces, dhe nga, kë, nga studia juj, i bajtiri e kryeministrit që Ta mbaj zotimin e ti cili ka qenë në, në komunitet. Fushatën e fundit e ka mbyllë në komunitet.